Sot moderatori e suksesshme dhe shumë e komentuar, e gjeni do cila është vogëlushja në foton. Teksa e shihni mund të krijoni një ide pasi tiparet nuk ka ndryshuar shumë. Sot është një nga moderatoret më të komentuara në momentin e cila ka qenë kryefjalë e medjave dhe ka mbi 1 milion followersa në Instagram. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bëhet fjalë për moderatoren Bora Zemani, e cila në këtë foto është mjaft e vogël, gjithsesi, mund të themi se ka qenë një fëmijë shumë e bukur.